Java nisi e trish në Kosovë. Një vajz 9 vjeqe dyshohet se është dhunuar nga një person i moshës madhore në rrugën Zahir Pajaziti në Pej. Rasti është konfirmuar nga prokuroria në Pej. Së raportuar rast i dhunimit ku vërfat e kesh emit viktima është emitur, nërkash kërës fiksa i vepër është madhore, që le mërë dhe në prokurorit të shtetit është ndaljua. Dhe një kësë është prokurorit shtetit brenda afatit të gjurë ka përashtuar kërkes për faktimin e mosës e para burgimit. Gjithashtu jam gjetur prova materiale të cilat do të analizohen në se do të shërbejnë këtë procedurë penale për fajsinë e personit pandehur, kurse për viktimën duhet të jemi të arsyetuar për shkak se është imitër dhe nuk mund të japim shumë informata. Por ky nuk ishte rasti vetëm. Një 14 vjeçare dyshohet se është dhunuar nga disa persona në Prishtinë. Rasti raportohet të ketë ndodhur mbrëm pas mesnatë në një objekt në ndërtim në Sipër në Prishtinë. Të dyshuarit fillimisht raportohet se kanë detyruar vajzën të konsumoj substanca narkotike dhe më pas dyshohet se kanë dhunuar të miturën. Policia Kosovës dhe prokuroria po merren me rastin. Lidhur me rastin e lartësekur, policia e Kosovës në bashkëpunim me prokurorin kompetente është duke bërë hetime intensive. Me vendim të prokurorit, viktima është dërguar për ekzaminim mjekësor. Për rastin kanë reaguar edhe rrjeti i grave të Kosovës. Rjeti i grave të Kosovës është thellësisht i indinjuar nga rasti i tmerrshëm ku një emitur dyshohet se është dhunuar nga 5 persona. Kjo ngjarje tronditëse sipas mediave lokale përfshin drogimin dhe më pas dhunimin e të miturës nga 5 persona. Kjo është shkelje e rëndë e të drejtave por edhe dinitetit njerëzor. E për më tepër, duhet të jetë thirrje urgjente për veprim nga të gjitha institucionet dhe shoqëria jonë. Rjeti grave u bën thirrje organeve të drejtësisë që të veprojnë me vendosmëri dhe urgjencë, duke siguruar hetim të hollësishëm për ndëshkimin maksimal të kryerësve në përputhje me ligjin.